Qka po ndodh tash besim në arsim? Une i kam lut institucion, edhe analistat tjerë. Mirë për ka hale, ka defekte në arsim, po mas deni për me shumë mësusin publik. Që ta shimën teme në ta marë. Rune figurën e mësusit. Po. Ka të meta mësusit. Po. Shko kritiku atje mrenda. Thirë jasim të ardë, në salë. Që kjo zvynë, që kjo zvynë. Dhe kemi insistu, që nuk është edhe e detyre jona. Shteti ynë duhet daj buxhet që të kemi inspektor profesional. Ju s'keni pranu me test. Me test jo. Keni kërku inspektor profesional. Inspektor profesional. A ka mundësi, Ramon, që ta ta spjegojmë se, se pranu një testin, kërkoni inspektor. Bes, duke kritikuar testin, Gizi Gjerman, po? Do shta se dhe ata ishin pak për test. Okay. E kryuan budget dhe ne dërguan në Gjermani. Ne kemi shumë mike sindikatën Gjermane. Okay. Dhe ata ne mund shumë me shku, ka të thujmë na. Kërë bëhe pytja, dhe Gjermani, për testin e asimtarve, kolegia jonë që ishte kryetare, kujtoj që se ka kuptu për këthimin. Okay. A Julius nuk po kuptoj, po më përkëthe një gabim. A ta ja përkëthin të një edhe Gjermani ishtë. A, të tjo, kjo është e pa mundu. Me bo test. Ta njerës të kanë shku në fakultet, kanë pas prodhime, teste, kanë diplomu dhe diploma atyre, dhe thotë se janë përgaditur për tregu në punës për sektorin arsimit. Po. Thotë ne i vëshkojmë njërat, ndryshme tjera. Që që bojnë? Me inspektim? Me inspektim. Vizitatë e drejtori i viziton, pa tje drejtorat nuk janë. Jam i kësaj partije, fu pa tje drejtorat. E në Kosova janë drejtorat partijak? Shumica e drejtorëve në Kosovë pat kësisht janë partijak. E pse, Ramon, qëta është përkëthejme dhe të testi, pse duhet me qenë partijak drejtori shkollës? Do më thonë, kjo parti ka zonë që është nuk e tonë poplin e vetë, dhe i sa vëndon drejtori shkollës. Pse duhet një parti e drejtori shkollës me qenë? Shumë i sakë. Po, që ditërisht, e kështja tjetër është besim, se unë jam përdit masin tartë, kur afronë zgjedhjet lokale, do drejtor e matin tash, janë shumë të prirë, i kanë do prognozat sakta. Ky nuk fiton ma. Aha. Ky ka me fitu, fjo pej këti ka. Aha. Të mytë, sa të drejtarë, lëndë keja ose a kjo tjetër arnoftë, kush më folë këndërsaj, ta heroizmat, histori që edhe s'kanë egzistu. Po. Këllu pej kësa histori e ka që të famë shme veçkur të shë këtas. Nuk hecë ke programi im i duhur. Me këtë parti. Tash jam me vedëndose. Këllu pa petë drejtarë. Klub drejtar ka, klub drejtar ka. Dhe që ka ndohë, se unë kam punu 32 vjetë, drejtori që nuk është i avë, që nuk e meritën drejtër lëkus. Du të më bërë servili partive. Edhe servili, edhe si të vjenë këto i lypë që ta kësaj partis e bënë këta. Këta e në matë privilegju. Këj edhe me shku një orë me hupë, nuk e shekëtë. Këj tjetër i gjinahi 5 minuta. 5 minuta. Kjo është e pa drejtë. Politika i ka duart në arsim. Shkollës duhet me aktu i pavarësim. E qëta drejtora, edhe përgjësi këta njerës, servile, që po të dëgjojnë të ashtu, që ta mërmenje që njëhen, që është njëhen, që ta është momentarisht? Planet njëhen që është donë se e keqja ma e madhe është se durët politika i kanë shkollë. Rrinë të këshirë guhën në pasju, sa ju ka zgatë. Edha, diçka bojnë ta, kur him në ngreva, këta e bojnë luftën me pa dhe ke aja, s'ka një norë, qëfa greve atje. Edha, ta fitojnë me greven. Si të kryet greva, a, bravo, Ilko, një i një dukatë, se shkanë banë ka fitimin i pari. Cili fitim? Për shamu, ne kërkojnë për të gjithë. Po. Për shamu, ta që kemi kërku 100 euro për të gjithë. Po. Drejtoj i shanë, bërtet, kjo sindikat, kjo Ramoni, shka një qërë, shka greve mo, ju se nëj atje. Si të kryet greva, vjen bank, po, paret, i pari shkën i mërë. Qaj se të ka shërë ty? Qaj. Kuse asim të artë, unë po dhe me meritojnë, dhe unë jam i tyre dhe ata e meritojnë. Po. Asi, pëse po e thëmë këte? Që këtë ligji i koftë ljarë këtu i të dreqit i pagave. Edhe në bërë i shërë e him greva tërë, dhe beso një time, fjallën ma u që u rej është grevë. Dhe kolegët e mi që punoj me tash një staf i vogële din, une kur fillon greva, harroj kur kam grenë bukë. Asë të shpisë ha. Grevë mo. Jo, së është grevërije. Pi 4 shumë, edhe duhan jam gati, ndoshta me marë pjesë do një garë, pak kush ma kalion me duhan, sepse në grevë, tri kutia, ma dje i marë rezervan, shumë ma dje do i mshethi edhe pe i vetë vetës. Po, ose. Se ka njerë, besë është interesant duhani, njëtë nacë, ty menu ku qa bëhet njëse, ku
co se doni, qatë herë, ta lyp dohonin mas shumë ti, edhe une jam shumë e vetë vetën që në halakontin ato vendet... Mi, shef, ta mas figuriferi... Që i mshiti edhe pi vetë vetës, edhe koregjoj, parë me do koregjoj kutin e dohonin. Ta e rezi një, ta shumë menja silet në ryshe. Ma, ndo këtë vetë jam ma i meqe. Që është kundër? Po, vala. Po, shumë e sa. Se i dopë shumë. PISA, rezultatet në PISA shumë të ulta, dhe i tash i mbrojtë mashtimtarë. Po në PISA pedalim dy dytit në botë pifumit. Po i besë, shqo, testi PISA. Than dhe i tash, ashtimtarët i kemi të mirë, qeveritjen të këqia, në zansat e mirë, realimisht, apo? E pse në PISA pedalim dopt? Po të tregoj, ne jemi skuq, jemi ndi shumë kesh me PISA-n, e parë dhe me pisën e dytë. Që thëmë vërtetën, ndështëta kemi pritë, që ne jemi entuziast. Mësë shëta të ne drejtor partijak e në PISA, për i në atë Kosovës? Valla jo, ata e në sakta. Pra, se për e duhet bëjnë si qërë, jemi ndi kesh. Mirë, po qka për ndodhë besë, që e kam thënë edhe ministrisë, doli PISA e parë kesh, anamet kesh. Nuk është mirë, kur del PISA kesh, me bo me gjithë veç. E kem ditë që që farë mësusa në athëjshin. Po, ku du të për drejtu gjishtat? Të gjithëve. Qka duhet bërë, edhe nuk po e dojnë. Doli PISA keq, kuku për një. Doli e dyta keq, kuku për një. Jo apet me gjisht. Dhe qka duhet dhe na, 10 ditë, është zhurma. Harrota e pun? Si të kryet 10 ditë? Thu që qka duhet PISA asë njerë, dhe po ju marë një shembul, pa dashtë mi mbrojt asimtarë. Në vitin 2005, këto po e thonë nga njështë zyrtarisht në Gjermani, Gjermania doli keq. Po? Edhe e quyti shok PISA. Shë kanë bo? U mbledhën të gjithë. Prindrit, Akademia Shkencave, mësimdhënësit, hajdeni, ku është puna, ku është problemi. Dhe u mobilizun të gjithë. Nuk bënë me gjithë vetëm nga njënë. Bezme sa kurikulli që pizojnë tash. Ma i kemi thënë plan programi. Po? Tash kurikulli, vënga, edhe qka është e kesja? Vete pranojnë, me vite. Tekste shkollore nuk korespondojnë me kurikullin. Dhe më thonë, mësusi e ka tekstin obligativ, librin e lezimit të matematikës... I cili s'kore s'pëdojme për programin... Qëto mësimet që tu nuk janë me ato. Për shabu, hajtë një ras konkret, ta kuptojmë ma mirë? Plot, ati e kërkuat njësi tjetër, këtu nuk e gjojnë heqë. E da ti shka i thojnë, më qëtë se jemi një shekullin një stëni, më së mëllënës dhe Kosovës, duhet t'i orientojnë zëndësit që për mes internetit të eksplorojnë të gjë. E ku ka? E qaj që s'ka heq? Dhe këto është e keqja. Dhe për mduket, më së mëllënës që të lëmitën të punu, për ndështëta edhe, ne nuk përja qëllojmë që është duhet me punu. Pra ndaj dikush që është, i meqem, jo me nashoh, për me për. Ta këshim ka problemi. Që tu nuk banë më qështu. Që është bëhet kjo? Ku shkojnë inspektor në klasë? Sëpse inspektori mund më shenë. Që ta inspektor, ku shë bujnë me qenë? Profesional. Për shamu, gjushtip, ka, po, shqiptar, gjushtip e ka doktor shkenca që është, mi thonë, zëtë një kontribu, për atë dhe unë, pjesë. Për nga diskutum, ose e vumë dëshim dhe i tash, për shamu, drejtor Lykin qoftë edhe grada shkencor, edhe doktor shkence, se për ka shumë indikacione që e kanë marë doktoraturën me politikë, ku i mi besim këtë vatë? Edhe kësaj mund të ikim, se cili qytetë, i dinë mësë në lansit me emna. Që jenë nërshëmë dhe profesionalë? Peja bënë bejë për shumë mësë në lansit e caktuar. A i njëtë për mësë në lansin pejë të famë shumë? U ka shumë, ka shumë. A bënë mi... Jo, se mi në nërëm tjerë. Besë ka shumë dhe unë po thëmë... Të mirë që jenë, të cedi ju kështë... Besë ja u që detyrë, unë po thëmë me mishë me shpirtin. Qëka me bujë inspektori në të mësimit? Inspektori vjen të Ramoni, e Sheuren. Ne kemi pas inspektor në e kote shkuar, po tash është boni një fasmundje, si të thuzë dishka për kalumën, dhe e ka marë mali... Po, për komunisa, për... Për bes, une e mboj me në atë ko, inspektori kur vinte, ne inspektori e konsideranim si shak, a nuk vinte me të shkatru, ose me ta marë ftyren nërsytanve. Vike një orë, e shike që nuk je bashkë, vike, Ramon, pa thamë Ramon, më stilë në dikush, isha ardhe dhe një orë, ma një. E ka asoj ka orën me orë, sepse nuk ka orë të mrekullushme. Bes, përgatit e shumë, ndodhë, është ka ndodhë një zengë për shemë për në zamë, ti duhet më marë, tash me atë zengë. Inspektori që përthu duhet më konë njërzorë. Njërzorë. Vinë të inspektori dhe mund kanë konceduru si më simans mirë, fajmë detu i tynë. Shumë ka merita inspektori. Besa, kur kam hynë punë dhe ka orë inspektori viti i pari punës, ishte mu drilëshin u hetë të isha. Gdojtë, më tha, së vijin orë të ti. Pse?
me të pa në zonësat kështu. Unë jam shok i yti. Ta harrujt autoritetin. Hajde, a të spjegoj unë e oren. Hajde ti unë, Ljuskova unja. Tange, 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 tange. Sa bukur. Ta ti e mirë, unë kom një për ty. Oren e dytë e mbajta unë. Pa më drill, pantolona. Dhe, pa ta të meta në orë. Ujë, tha, që ta. Po jo mu gëzu, tu t'i gjithë gabim. Pa sa besën jo. Jo, dhe. Dhe, na gëzoshim kur vinte. Sepse do ishim mu avancu. Por që ka ndodhë të besë, e duhet me bo. Jo mi kalzua simtorit, përgatitu se 5 një simsimore, sot një jo vim. Jo, sa i 5 që të t'i bonuj. Po pra. Natë ngrat nuk dishim hes. Edhe që ka ndodhë? Të në vitin rishim gaditu, t'i maru i zatime. Kur për vje? Shkoj ke në fund të pesë, atje thëshin, ko, jo në respektuat, baso po shkodran, ka për shnicë. Na thjetë marë që këtu e kri shkolla tjera, rang, se zdishim kur vjen. Kukun jove në ashme vim të na. Ata shko ishin në fshatin o zrim. E, janë shku me na mashtru, kështë zvim më në qytet. Javën tjetër Klub vin, javën tjetër, javën tjetër, vin të qërshuri. E te testi o rëziku që këta ju apin testin partijakve të vetë, pasha besin po. Ju apin. Mas pari bjen pytja, kush është taj që e punon testin për njerës që kanë tituj master? Po. Pastaj, kush nga garanton? E, mediat e kanë po. Testi maturës, ata janë nisi vishë kur delë Facebooka. Krejt. Krejt. Para, para. Edhe këtu. Nëse jo mune i vetë vendosis, ata thujnë, këtë aty në test me të po, ti më zbonë ati vërçka, vërçka. Se ta mushim ne. Ati e testi vishë, të një vjen testi, unë e marë testi. Në hinë salë. Kështë një qënë pojena, e te, a i ngrotë i olomi, ti punu, po pe stresit, te i frike ku ku qërë dalë, a i me shtalë pojena. A edhe inspektori mund të bëbot njëtën strategi? Jo, inspektori, edhe inspektori mund të ketë dikën që e ka ma simpatik pak. Okej. Por nuk mundet me ilshu vetën që asë poshtë se pëjti lipe të raporte. Edhe qka do të ndopte? Ajë do të thoshte, Ramon Jashori këtu ka dopsi dhe do të shkojnë trajnime për këtë pjesë. Po. Na mas lufte e këndi, i kemi lomit, i kemi myt, mësusat, trajnime, sot, kur i thu, na i qojmë dërës ka njëherë, po, nuk e më shethi. Po, orë biologjis. Trajnime, edhe tash kur i thu, trajnime, se cilit i del nga barku, pa cilim, a i bre, por s'ka qare pashku në trajnime, se ja lypi 100 orë, i thot, për ta marrë licencën e punës duhet i kesh 100 orë. E kush e bën çështën zonën për ta marrë licencën pas ajës së punës? Kush e bën? Pushteti. A pushteti? Zo për ta marrë, bra. Ma kujtove komunizmin. Dhe ata të ngrat, mulje mi bo ato, një zbashku të jepa që janë si kletë, dhe në thëshin, bën i bërdi shka se, asë nuk përna qojnë trajnime, e përna i lypin trajnimet, ne kemi hy për sëngushti me mundësi tona, ne jemi vetëm 8 njerëz në qendër, i kemi licencu 8 trajnime. Dhe beso idhënimin që e kemi me trajnime, se kemi me kërgjët jetër. Së është organizim, por falë respektit që ka njerëzit, këto trajnime i kemi angazhu njerëzit që janë eksperta. Dhe po thëmë besë, për që ato pare si jebë zbashku, që aty në skanë e sa pas me dhe i zgeri. 4 ditë, pagesa aty në është 40 euro me bukë, me benzin, me litje. Në ditë? 40 euro. I ka, dashë në të pakun benzin në qëmanë, për ata e bojnë 4 jurë, 4 mësimanësë. Bravo. Cilit, arrin një huri caktuara, por e kanë edhe një tjetër. E ka certifikatën dhe i thot ati. Apo mi lyp 100 orë trejnime? Po, tra. Këta ishtë dashtë me bo shteti.